Për tre ditë me rallë në pedonale në Koli Dromenu do të mbahet panajiri i prodhimeve artizanale, i cili është të bashkangjitur festimeve dhe aktiviteteve të shumta që realizohen për festat e nëntorit në qytetin e Shkodrës. Sipas tregtarëve, interesi qytetarëve për blerjen e aksesoreve të ndryshëm me logon e Shqiponjës dhe flamurit kuqezi është i kënaqshëm. Panajiri sot është do mbahet tre ditë, domethënë, të dielën të 19 martën, është për festat e qlirimit të pavarësisë, domethënë, të Shqipërisë. Normalisht është për promovimin e punimeve tona, ka shumë nga Kosova që vinë dhe festojnë bashkë me ne. Ne kena fillu faktikisht më përgatit pak edhe për vitin e ri, sepse në qofë se do shikoni që ka edhe baba gjysha këto. Qytetarët edhe të huajt, edhe qytetarët të Shkodran, edhe ato që vinë nga rrethet, janë shumë të interesumon edhe knaqen kur shofin një, që është një panajer dhe mund të shofin gjanat nëryshme, artizanale edhe blejnë shumë dhe tanë. Nga ana tjetër, tregtarët pohojnë se tashmë është kthyer në një traditë të bukur të qytetit të Shkodrës, hapja prodhimeve artizanale vendase. Gjithashtu ato shprehen se kanë filluar edhe përgatitjet për festat e fundvitit. Është që me promovu të gjithë punimet artizanale në Shkodër. Edhe më gjerë. Ne konkretisht merrna vetëm me drurin e ullinit, si druj shenjt, druj begum dhe dru shumë dekorativ. Dhe gjitha punimet që i shifni këtu, janë gjitha me drullinit, nga matë nëshme. Tashmë e këthyër në një tradit, ky panajir shërben për promovimin e produkteve dhe prodhimeve artizanale.